i shumë dëshiruar civilizimesh, si që duan ta pikturojnë këta aktorë që shkaktojnë trazira. Nga ana tjetër, si që thash, kjo situatë që është përmirësuar shumë në qoftë se marrim në konsiderat që vetëm 10 vjet më parë apo deri 10 vjet më parë ne nuk ishim në gjendje as të flisnim me njëri tjetrin. Duhet të trajtoj e të zgjidh të çështje midis Kosovës dhe Serbisë me një njohje të plot të Kosovës dhe praktikisht me paqen përfundimtare. Ajo çfarë ndodhi në ngjarjen tejet tragjike pak muaj më parë ishte absolutisht një shenjë shumë e fortë dhe një këmban e mirëfillt alarmi e potencialit që ka një çështje e tillë e pazgjidhur për të bërë një çështje vendimtare në rrezikimin e paqes dhe bashkëpunimit rajonal. Në këtë rast, sigurisht është shumë e qartë përgjegjësia jo vetëm e personave të përfshirë drejt për drejt në veprimet kriminale, që duhet ushtronin terror në veri të Kosovës, por edhe përgjegjësia e Beogradit, i cili nuk e dënoi, por në të kundërt, shpalli ditë zie kombëtare në Ndër të këtyre kriminalëve. Megjithatë, edhe një herë, duhet të mos bijem pre e konfrontimeve, të mos bijem pre e përshkallëzimeve, por të dyfishojmë, të trefishojmë përpjekjet për të normalizuar dhe për të bërë paqe. Më duhet të them se jam i inkurajuar nga ndryshimi në qasjen dhe qëndrimin e autoriteteve të Kosovës dhe duke pranuar në parim asociacionin e komunave me shumicë serbe, Kryeministri i Kosovës dhe Qeveria e Kosovës kanë dëshmuar vullnet të rëndësishëm për të ecur përpara dhe për të kërkuar zgjidhje e jo alibi apo për të kërkuar të shkuar në vendet e ardhmes. Unë mendoj se kjo është një pikë shumë e rëndësishme, zotë kryeministër, dhe shumë prej ndjekësve tanë, ndoshta nuk dinë shumë për asociacionin e komunave, këtë marrëveshje një pjesë është konfidenciale, por a mund të ndashme ne se si është ndryshe ky propozim dhe pse ju bën të ndiheni më i inkurajuar se sa ndoshta janë shumë të tjerë në këtë moment. Të qoni, unë nuk e di saktësisht përmbajtjen e plot të propozimit të ri. Ajo që farë di, është se unë vetë jam përpjekur të jap kontribut në këtë drejtim dhe jam i knaqur të dëgjoj se shumë prej asaj që farishtë në përmbajtjen e propozimit tim është për pjesë e propozimit të ri të BE-s. Disa thonë që ka disa gjëra nga ana kosovare që preferojnë t'i kenë gjërat ashtu si që janë apo ishin në versionin tim, por nuk mund të bëj komente sepse nuk jam i informuar për të gjitha detajet. Ajo që farë di, sigurisht, është se nëse autoritetet e Kosovës do t'i përmbahen asaj që kanë nisur me marrëveshjen në parim,
Siç është shprehur dhe nga Kryeministri Kurti në Bruxelles, kjo do të jetë e jashtëzakonshme për hir të Kosovës, e jashtëzakonshme për hir të rajonit. Shpresojmë vetëm që kjo të ecë përpara.